Në panajirin e ushqimit në Torino, në qytetin e ushqimit, u prezantuan edhe produktet shqiptare, duke filluar nga vaji Ullirit, Ekstra i Virgjër i Elbasanit, zajret e dimrit, mjaltin e sherebelës, si edhe drithrat. Gatimet tradicionale shqiptare u sollën në salonin e shijes nga duart e fermerve dhe guzhinierve tan. Frida Krifca, ministre e bujqësisë dhe zhvillimit rural, pjesë e panajirit Slow Food, theksoi rëndësinë e mbështetjes së fermerëve të vegjël, të cilët edhe në këtë aktivitet treguan vlerat e Shqipërisë. Ne jemi sot në Slow Food Terra Madre, një aktivitet I cili kryhet çdo 2 vjet prej gati 20 viteve tashmë. Në qoftë se më parë vetë shepujt e Slow Food në Shqipëri kanë pasur mundësinë që të vinë dhe të jenë në një ekspozitor të tyrin personal duke dëshmuar prodhimet lokale. Ne këtë vit I kemi mbështetur institucionalisht si Ministri e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, sepse besojmë në punën e përbashkët të gjithë fermerëve të vegjël, të cilët të grupuar në këto rrjetëzime të komunitetit Slow Food në Shqipëri që gjatë 10 viteve të fundit ka bërë një punë fantastike pikërisht për organizimin e fermerëve të vegjël, për ruajtjen e vlerave tradicionale të produkteve tipike të bujqësisë shqiptare që ka kaq shumë për të folur dhe ne jemi këtu sepse kemi çfarë të dëshmojmë në fakt botës. Vitet e fundit qeveria shqiptare ka rritur vazhdimisht mbështetjen karshi fermerëve shqiptar në prodhimet e tyre, të cilat tani më kanë mundësi edhe të eksportojnë prodhimet e tyre bio.